I akuzuari për krime lufte ndaj popullatës civile në masakrën e Izbicës, Muhammed Ali Demaj, u ul përsëri në bankën e të akuzuarit në gjykatore. Kësaj radhe për të dëgjuar dëshmit e tre dëshmitarëve, të cilët kishin ardhën nga Serbia, e që Ali Demaj i kishte fqinë në kohën sa kishte jetuar në Jakov të Serbisë. Fadel Ramović, Streko Abramović dhe Milan Opašić dolën para trupi gjykues për të dëshmuar në këtë rast. Dëshmitari Abramović tha se Ali Demajin e njeh që nga viti 1998, kur kishin punuar bashk në një kompani të autobusove, ku Abramović kishte qenë shofer, kurse Ali Demaj kondukter. Por mohoi të ketë një fotografi apo dokument si dëshmi, kur u pyet nga prokurori. Nuk muj me e provu, apo me dokumentu, sepse ajo ndërmarje... Propala? Është, do më thënë, ka bankrotu në aspektin, po? Kupio je tu firmu neki drugi čovek. A ndërmarje ka bljerë një njëri tjetër? I nemamo dokumentat da dokaže. Dhe nuk kemi dokumente për ta provuar. I dyti me radhë ishte dëshmitari Fadel Ramović, i cili tha se Ali Demaj kishte jetuar në shtëpinë e xhaxhait të tij. Tetori, prej kur njifëmi? Znam da je boravio u Jakovi, da sam ne viđao. E ti që ka qenë me vendbanim në Jakov dhe une e shihja? Pa malte ne, svaki drugi, treći dan, zavisi od... E shihja gjdo dytën apo tretën ditë. Më i shkurt në dëshmin e ti ishte Milan Opašić, e që pretendoi se Ali Demaj në periudhën prill-qershor nuk kishte qenë në Kosovë. Jemi fqin dhe çdo fest fetare të cilën ka festuar ai dhe xhaxhai i ti. Znači, slav nastavio da slavi, svake godine smo bili na Bajramu kod njih. Dhe çdo vit kemi shkuar për Bajram tek ata. Seanca e radhës në këtë rast pritet të mbahet më 19 dhe 29 prill.